si aq të madhe sa që ndjenja e shpejtësisë të mposhtë frikën e vdekjes. Për mua askimi nuk është nevojë psikologjike, sepse unë kam nevojë të ndërmarr risk. Thonë kështu sa sportist. Besoj që e kuptuat se sot në otrinore do të flasim për sportet dimërore, apo më konkretisht për skiimin dhe ndryshe snowboardimin ose rështitjen me dras. Me gjitha të, unë kam tëftuar tre mysafir të cilët do të diskutojmë për këtë qështje, për parësi, gjërat interesante në lidhje me skiimin dhe rështitjen me dras. Mirë po, pikë së pari, shkojmë me kronikën e pregaditur dhe më pas rikëthemi për ta diskutuar. Thank you.
Jemi rikthyer sërish në studio për të diskutuar në lidhje me skiimin dhe snowboardimin ose ndryshe rreshtitjen me dras. Do të prezentoj mysafiret e Odës Rinore duke filluar nga Eda Abdullaj. Eda, mirë se erdhe. Eda është prezentuese e në story, realisht jemi kolege të dyja. Mirë po, Eda si pasion të jashtëzakonshëm e ka edhe snowboardimin, kështu që jemi shumë të lumtur që ajo është sot në Rinore për të diskutuar për këtë çështje. Më pas Burim Islami është përfaqësuesi Kodra Free Riders dhe snowboardist, mirë se erdhët. Dhe Albert Çanga, skiator dhe gjithashtu përfaqësuesi Kodra Free Riders. Mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Faleminderit juve. Duke mos humbur kohë, do doja që të filloja me atë që juve po mereni aktivisht gjatë periudhës së dimrit. Më tregoni pak sa ku ka që mereni me skim, ose juve realisht me snowboardim, ose rëshqitje me dras, dhe qëfar loj sportit është dhe në qëfar loj mënyre ju e realizoni atë, sepse e di që gjdo kush e bën shumë mënyrë unike dhe shumë interesante, kështë që po fillen nga juve. Okej, atëre, në më thonë me sportin e dimrit, themi pik, jam njoftuar në moshën 7 apo 8 vjeçare, kur prindët e mi më blejtën një parë skia, duke pat parasysh faktin se unë tanë ditën rinja në rrugët e pjerta të lagjës edhe rëshqitnim në për ato akullnaja me natë kohë me saja, me plastika, qese, apo qëfar dolloj mjeti që gjenim, vetëm se ta shiojmë atë se për çka është bora, në thonë. Dhe më pas, po në të njëtën lagje fillova që ti përdore edhe skijat dhe me kalimin e kohës, në më thënë në moshën 15 vjeqare, pas 7-8 viteve, duke parë se snowboardi më tërhiqte, kuri shihja snowboarderat e aso kohë, më tërhiqin shumë edhe vendosa që të ndroj nga skijat, të dalë në snowboard dhe sot them, asi kur atë ditë prindërit e mitëm kishin sjedhë një snowboard e jo skia. Mendoj se dhe te kishte qenë shumë më mirë. Dhe si shtash, du me thonë, kemi fillu nga lagjet, në rrugët e pjerta, në më të pjerta, me karimin e kohës, me shkollën, në Kodrën e Djelit, më pas vetë duke munduar të kërsejmë dhe një para, që të shkojmë dhe një vikend, dhe kështu vazhdoj. Sa ko ka burim që merësh me snowboardin? Me snowboard, du me thonë, prej afer 10 vjetë. Merë po një 2-3 vjetë pata paus, më tem një 7-8 vjetë këshu regullisht. Në mënyrë aktive. Aktive. Eda? Artena, fillimisht faleminderit që më ftove të jem pjesë e emisionit tantë, është kënaqësi e madhe për mu. Dhe pastaj, si që ceki edhe burimi, kur kemi qenë më të vegjel, atërë ndështë edhe nuk kemi pas mundësi, ndështë edhe nuk kemi pas guxim që të hypim në marë dhe të bajmë diçka më interesant, të skijojmë apo të bordojmë. Dhe mirë e thana për lagje, me saj, me najlon dhe me mjetet të ndryshme. Pastaj, për arsye se krejt antarët e familjes time, ata krejt të gjithë të skijojnë. Po, fillova edhe une me skia fillimisht, mendoj se i kisha 4 apo 5 vjetë. Po, pastaj e dalova që kam më shumë interes ndaj snowboardit se sa skimit. Edhe se, shumica më thoshin se është shumë e rezikshme, por mendoj që jam një person dhe kam karakterin që kam interes shumë ndaj adrenalinës dhe rezikut. Pas ta i thash, okej, unë do e marë snowboardin dhe do filloj të mësojmë. Edhe i kisha një shoqe që e donë të shumë snowboardin dhe ajo ishte, ajo reagoj para me dhe e murë para me snowboardin dhe filluam së bashku të mësojmë e ka dalë, ka dalë. Kishim pak problem diri sa të mësojmë, e theva dorën, dyherë, për nuk ka lidhje, kryesarja në arritëm qëllimin, në mësuam snowboardin, mendoj se për afërsisht 7 ose 6 vjetë jam tani duke u marrë me snowboard dhe
është kënaqësi e madhe për mua. Dhe në mënyrë shumë aktive, dhe meqense neve njihemi me Edën, nëse krejt do të shkoni në të djathtë, Eda shkonte në të majtë. Kështu që mund ta dim se si ka funksionuar këto 7-8 vjet. Albert, juve? Unë me skejmë merrem qysh në familji, dhe më thënë prafërsisht rreth moshës 5 apo 6 veçare, ku mësimet e para i mora nga babai im, i cili me gjithë mundin dhe vështërsinë që kishte për të më mësuar, ai arriti qëllimin që unë të mësoja skijimin, ashtu siç ai donte, ndoshta edhe unë e kam avancuar më shumë tani dhe më shef me gjithë qejf tani kur skijoj. Skijimi për mua është një ndër sportet më të rëndësishme në jetën time, sepse më shton adrenalinën. Duke parë në atë se skijimi ka edhe të mirat e veta pozitive, siç është mali, natyra, ajri, këta i bën edhe më të mirë skijimin. Skijimet janë të ndryshme. Duke parë ka skijime me ecje, ka skijime me ngjitje dhe skijime me lëshim. Të gjitha këta janë të leta, por edhe të rënda për t'i bërë. Domethënë vetëm duhet të kesh guximin ta bësh. Me dëshirën absolutisht. Çka i bën këta sporte të jenë të veçanta, me që ju merreni me snowboarding ose ndryshe thënë në Shqip më adekuate do të kishte qenë rreshtitje me tras. Çka i bën ata realisht më interesante për juve ose cilat janë ato detajet që është më favorite tek njerëzit? Po, sportin dimror, snowboardingin apo skimin, pa marr parasysh, më të veçantë e bën si shta Alberti, vetë natyra, dhe me thonë, në gjithësh në majet malit, dhe normal kër është koha me djelë, e shfridzon atë djelin, ato rezet e djelit, kur shumica e njerëzve, dhe me thonë, rrinë në qytet edhe e kanë drojt, ftoftin, akullnajat, kohën, e zymët, që shpesherë ndikon edhe në emocionet, dhe po, të këto, ndërsa ti, dhe me thonë, e ke marrat guximin dhe e ke shku mbi ato mjegula, në atë bordë të paprekur dhe rëshqet me cilin me mjetë shumë të snowboard të zeskia shumë ndjesh më mirë dhe mendoj se kjo është një nga shumë faktor cilin e bën snowboardimin apo skimin. Dhe absolutisht, besoj që është edhe në nivel individual ajo që t'jep kënaqësi, dhe me thanë ka njerës të cilet janë të lindur të përjetojnë kënaqësi në mes të malit, aty ku nuk ka askush, për sa të tjerë mund të edhe ta kemë frikë dhe besoj kjo është unike e se cilit. Eda, si funksionon për ty? Për mu, se stada ti është diçka që shkon me ndjenjat individuale, ajo mbaret krejt nga karakteri njeriut se si e shion. Dhe çdo kush mund të shprehet ndryshe për skijimin ose snowboardin. Unë të flas për veten, e dua për arsye se e dua borën, e dua adrenalinën, dhe kur fiksohem unë në snowboard, vetëm borën du ta shoh dhe ta shijoj atë momentin kur e ndëgjoj zanin si fryn era dhe sa jam une sa shpeci kam në atë moment. Më pëlqen kur reflekton djeli prej në borë, më pëlqen natyra, gjithashtu reziku, adrenalina, etjer. Eda, më duke se nga bënd, ti kapim skia që nga vode dhe të njësë nga bënd të drejnë e djeli. Për juve, qër ka skijimi të veçan nga sportet të tjera? Skijimi është të veçan, edhe atë, si që thanë, Burimi dhe Eda, është veçant edhe një tjetër, ka edhe një tjetër veçori, ku i e larkë qitetit, dhe më thënë larkë ajrit të ndoto. Larkë zhurmës, atje gjenë qëtësin, gjenë veten, atje gjithë shka haron. Vetëm shikon të bardhen, borën e cila është e mbuluar ashtu bukur, edhe vetëm e donë të shion sa më shumë, duke arritur ato që ka dëshiron në jetë, për shembull. Mua më pëlqen shumë skijimi dhe kjo është një ndër arsyet pse e bën të veçantë skijimin. Kjo është. Burimi e përmendi që kurseni sa para për të shkuë edhe për të kënaqë. Prandaj, sa është i kushtueshëm ky lloj sporti? Mendoj për në Maqedoni, për standardin jetësor të Maqedonisë, është pak sport i shtretë,
Mirë po, me një sakrificë të vogël, me disa kursime për gjatë sezonit të verës dhe vjeshtës, mendoj se çdo kush do të kishë mund të arri që më të kursime të kaloj disa ditë, mos themi një sezon të plotë, mirë po disa ditë të bukura skemi në kodrën e djedit. Mendoj se çmimet janë pak si shumë të larta dhe kushtet që ofron kodra e djedit nuk e meritojnë atë çmim dhe mendoj se duhet të ketë lëshime si që ka për shembull në Mavrov, nëse je student, shkon me indeks dhe ke duket se 20-30% po lirim, ndërsa këtu nuk funksionon ajo, as pak. Eda, sa është i sigur dhe sa është i kushtushëm ky lloj sporti? Nëse flasim për standardet e Maqedonijës ose për standardet e kodrës së diellit, për arsye se në Mavrov kushtet janë ndoshta jo aq shumë, po në krahasim me kodrën e diellit është pak më mirë. Po sa për rrezikun në kodrën e diellit është shumë. Për arsye se siç jemi ne këtu që e dojmë rrezikun dhe dojmë adrenalinën, në qoftë se ndodh diçka, ne nuk e kemi ambullantën siç duhet. Asnjëherë nuk është doktori aty. Dima e shpejt. Dima e shpejt. Nuk kemi kushte, nuk kemi terrene siç duhet të skijojmë, të bordojmë. Nuk kemi siguri për veten, aq sa për veten nuk mund të mbajmë siguri edhe për tjerët. Si që janë ata që lishon me saj në mes të tereneve të skimit, mund të vim do e mos, dikush mund të del para dhe të ndodhe diçka keq, një aksident, dhe atëherë e shohim se nuk kemi mundësine, nuk kemi ndim të shpejt, nuk kemi një teren të mirë, nuk kemi kushte si që duhen, por kur vim puna për të paguajt kartë, kartel, bileta të blejt në kodrën e diellit, atëherë na bëjmë probleme, mendoj, jo çdo kush ka mundësi që t'i japë ato para dhe ta shijojë momentin, por dikush, okej, thot, unë e du një ditë të dalë dhe të skijoj, i jep ato para dhe në fund nuk e merr atë që dëshiron. Nuk e merr atë që dëshiron. Jo, por proporcionalitet mes asaj që është ofruar dhe asaj që njerëzit duan që të kenë. Për juve? Unë dhe flasë për atë, përse sa i kushtushëm është skijimi, këtu në Tetovë, veçanërisht në kodrën e diellit, është jashtëzakonisht i shtrenjtë, pasi që duke parë në kohët e mëparshme, mbajmen kur i mirësha mësimet si në fillim si për skijim, shkoni me teleferikun që keshim prej Tetovë deri në kodrën e diellit. Dhe pagesa ishte 100 denarë. Dhe më thënë, e mirëshim këthyesin biletën edhe për të këthyrë në Tetovë. Kurse tani, teleferiku nuk funksionon, dhe për të shkuar derit në kodrën e diellit, duhet të kesh makinë ose transport publik që duhet të paguash shumë më shumë se në kohërat e më pashme. Pje, po e keqja është që edhe transport publik nuk kemi që funksionon deri atje, ajo është edhe më e vështirë. Me gjitha të është e kushtushme. Është e kushtushme, edhe atë, si shta edhe edhe deri kur arrin pastaj të bileta, për të ekskiliftat, edhe atje është në kohën e më pashme, kur ishin edhe teleferikut, bileta ishte 600 denar. Ndo shta edhe 500 në njëherë. Tani është 900 denar, që e bënd shumë të kushtushme dhe më pak kohë kemi për të skijuar. Dhe kjo e bënd që skijimi edhe sportet dimror dhe snowboarding është shumë e shtrenjtë. Do të flasim edhe për këto, po vurim? Kur ishim tek biletat, vlen tek sot edhe fakti se edhe pse kodrë e djedit me qdo loj mënyrë mundohë që të stagnohet nga puna e vetë, dhe thënë, vetë të këbiletat bëhë një rëmuj e madhe deri sa ti ta marrish biletën. Për faktin se shemull gjdo resort, gjdo firm e temi ndërmarje, e din se sa ka kapacitet brenda ditës të arxhë produktin e vetë. Edhe kodre e djelit, si kodre e djelit, e din se sa skijator me satarish një numër do të vinë atë ditë. Dhe aton, pse mos t'i pregaditin një 500 bileta, dhe me thonë, prim fillim t'i presin me ato datat e veta, edhe ato 500 skjatorët e parë që ka do vinë, thjesht duhet të paguajnë biletën e marrin edhe nuk ka nevoj si calit prese nga një apo 2 minuta që ai burja t'i cili është pak si shtyrë në mosh,
ndoshta ajo puna nuk është adekuate për atë, duhet të presë një minutë, të është 200 vete, 300 vete, ka një minutë të jënë 3-4 orë plota, që ka njërës që ka presin, drisa të rinjë të bilet. Dhe që realisht ju humbin nga koha e tyre e paguar për të skijuar ose snowboarduar. Nuk ka, dhe me thonë, limit nëse e blenti pak më vonë që se më lirë. Thjesht në ora 9 dherin 12 është 900, dhe sa prejnë 12 dherin në fund ditës është 600. Absolutisht. Dhe shive një farloj jo efikasiteti i menagjimit të kësaj pjeze. Do të rikëthemi dhe do të flasim për kodrën e djeli dhe për realisht të problematika me të cilët balafaquen skijatorët, por qofte dhe turistët atje. Por unë do të ndalesha përsëri tek eksperienca juaj. Më tregoni diçka nga eksperienca gjatë snowboardimit ose skijimit. Eda? Se pikërisht Eda, ndoshta e din se unë e kam bërë shumë. Eda është ajo që gjithmonë merr riskun, kështu që e para ka drejt klasë. Ndoshta e din që Eda gjatë kohës ka pas shumë momente të ndryshme. E përshëndes mamin tim nga këtu që ja kam shkurtuar jetën me adrenalinën, time që kam shumë qef. Unë e kam pas shumë raste të ndryshme, ku me të vërtet ndonjëherë kam thënë, okej, deri këtu ishte për mu. Po, për sëri, kam pas mundësi të që të shpëtoj dhe të vazhdoj jetën time, dhe të vazhdoj snowboardin, të marrë në dorë dhe të vazhdoj të skjoj për aty ku kam vetur. Po, më e mira për mu dhe më e rrezikshmja ishte kur rëzova nga guri i Ceri Pashinës. Nuk di si ta them në Shqip Ceri Pashinë se nuk kemi në fakt. Ishte ftofët, kishte shumë mjegull, gjithashtu frynte edhe era dhe binte pak bosh. Po përsëri nuk u ndalëm dhe hypëm në altë të guri dhe për fat të keq, snowboardi e ka një të keq ku ka akull, nuk ndalet si që duhet. Dhe kisha pa tjetër ta heke snowboardin dhe t'i bëj një 2-3 hapa dirisa ta kaloj vendin më të rrezikshëm të gurit dhe ta kaloj akullin të vazhdoj pastaj në një stas tjetër. E hoqa snowboardin dhe bana një hap, dy dhe kur bana hapën e tret, gjatë kohës edhe e balancesha veten me snowboardin, duke u mbajtur në snowboard. Kur u drejtova që ta bëj hapën e tret, më rëshqiti këmba poshtë. Dhe vetëm e pash momentin kur isha me ftyre këthyme nga guri dhe shikova poshtë, jam duke shku, thash, okej, kjo ishte dita e fundit për mu, për skim. Dhe u mundova që të ndalë shpejtësinë me snowboard, dhe zdi si ndodhi, kisha fat nga gjithaj guri i madh, unë e hyna në një birë të vogël, dhe rëshqita deri poshtë, deri sa të dalë nga guri, snowboardi më mbet në altë në gurë, kur dola prej aty, i kisha një 2-3 sekonda, deri sa të kuptoj se qëfar ndodhi para disa sekondave, pastaj mirë, gjithçka në regull, okej, nuk kam diçka të thime, edhe pse dorën e kisha të lidhur, të lëndume e kisha thy para disa javë, edhe thash, okej, mund të vazhdoj, vetëm ata që ishin në atë moment së bashku me mu, ma sjellën snowboardin poshtë, e vesha dhe përsëri vazhdova që të skijoj, të bordoj, nuk të ndalë. Burim, juve eksperienca më interesante? Dhe me thonë, dhe të filloj nga dita e parë, cila është një eksperiencë sa e mirë, aqë edhe e rëndë, me qënë se atë ditë nuk mundesha asë të ullëm, asë të shtrijem pas asaj ditë të vështirë, mirë po ja vlenë, edhe pse snowboardimi për të mësuar është pakës më i rëndë se skijimi, mirë po më pas është shumë më i këndshëm, dhe besoj se ja vlenë e ditë të kalohet. Një eksperiencë tjetër është edhe pjesa, dhe me thonë, guri i famshëm të cilin e përmendi Eda, i cili është mjafti pjerët dhe unë fatkesisht ende nuk kam pat mundësi që të lëshohëm në atë pjesë, mirë po dhe të theksoj faktin se herë e parë kur kam hip në ski lift dhe jam gjendë mbi gurin, dhe me thonë kur e kam pasi sa është i pjerët, sa lartë është, më ka kapur nuk fi dhe atë ditë, nuk e di si më baroj ajo ditë. Dhe eksperienca tjetër është koha me Kodra Freeriders, ekipin, kur kemi bëha kërsimore, jemi këshu në vende ma interesante, crazy, ato, mund t'i theksaj. Nështë e juve? Kësaj përket skijimit që nuk është e rëndë, është shumë e rëndë,
pasi që ta tregëm tash një histori që ka e kom pas me, në filim, kur nisa edhe unë të skijoj, është një pjesë, një teren në Kodër të Diellit, që quhet Bredhat, pjesa e Bredhave. Pa. Është një ndër terenet më të vështira që ka Kodra e Diellit. Dhe shumë pak njerëz mund të shohësh aty duke skijuar. Dhe unë isha shumë kurioz ta provoj atë teren. Dhe po isha shumë filestar gjatë kur i mësova skimit. Por thash do ta bëj. Shkova atje lart, u ngjita, pastaj thash do të lëshohem. Nisa një herë, dy herë. Edhe shumë e vështirë, nuk mund që as të ndalem, as të kthej, jo si në terenet tjera çka e bëjsha, më vinte shumë vështirë. Edhe u ndala e shikoja një pjerci shumë të lartë, edhe hipja e frika, thash si të dalu nga këtu, rri me ndohëm u ula njerë, me ndohëm, s'disha çka të bëj, e gjeta zgjidhjen. Zgjidhja ishte një në ski, e hoqa nga këmba, edhe e lëshova të po shkoj e vetë. Tjetër në ski, e mora, e hoqa dhe nga kam, po e mora, edhe ula si saj, e bëra saj, edhe u lëshova në mënyrë si saj, që ta lecoj pjercin që e kishte tereni. Kur arrita në fund, e shikova njërë lartë, thash, unë këtu asë njëherë. Kjo pëse është histori interesante për gjitha ta të cilat duan që të fillojnë me skim ose snowboardim, të avërtetojmë që edhe neve kemi rëshqitur ca me këmë, ca me dorë, ca të shtrirë për toke, por që ja kemi dalë në fund. Kështu që një loj motivimi për gjitha ta fillestaret. Në një eksperiencë tjetër ku keni ndjerë adrenalinën ose atë pjesën më kulminante gjatë skimit? Dhe të thoja, adrenalin ka gjdo herë ati, gjdo herë me pasion e bësha skijimin, por më shumë e kam pasur ato më kulminante, e kam pasur kur me burimin, nuk punonin asë një skilift, ishte shumë mjegull, dhe regulonim kërcimore për të kërcujer të si ato që ka i bëshin në televizor, të provojmë edhe ne të bëjmë diqka, edhe ati kur e bëra hapin e parë, dhe më thënë kërcimin e parë, edhe e bëra me sukses, ajo ishte për mu një ndër rritë atë kulminacionin që theje të ishte shë fantazi. Edhe vetëm doja të provoja. Okej. Me që jemi të këskimi, të kërështitja, më të regoni sa është i zhvilluar kjo loj sporti ose këta loj sporte dimërore në Maqedoni dhe cilat grupë mosha kanë më të për interesim për t'i provuar dhe për të rështitur? Përim? Sa i përket skijimit dhe snowboardimit, mendoj se skijimi është një qikë më i avancuar në Maqedoni se sa snowboardimi, me qenë se është edhe sport më i hershëm se snowboardimi. Mendoj nuk është në ato nivele që duhet jetë, me qenë se kemi, nëse mund të themi, shkolla adekuate për skijim, më shumë janë si kurse private, mirëpo edhe ato me mundësit e veta, do me thonë, e japin maksimumin. Ndërsa saj përket snowboardimit, nuk mund themi se është shumë i avansuar nga që mund themi se kemi vetëm një shkollë e cila meret me mësimin e snowboardimit, e cila është nga Shkupi dhe operon në Mavrov, nuk ti se a është ende aktive. Në Kodrën e Diellit nuk kemi ndo një shkollë adekuate për snowboard, me qënë se snowboardit, është flasë në aspektin e snowboardit, është një sporti cili ka nevoj më shumë në trenim individual, se sa skijimi cili është një trenim grupor. Mirë po një rikapitulim, mendoj se nuk është në nivel që duhet tjetë, nëse marim parasysh sa është në Serbi, sa është në Bulgarin, në shtetet fqi. Cilat grupë mosha e duan ma te për snowboardin? Sepse është kriju një farloj ideje që vetëm të rritë meren me snowboard, sepse është më stylish, ashtu më interesant, tjep një pamje më interesante. është një fakt se grupë moshat më treja e preferojnë snowboardimin, mirë po ka edhe nga ata që janë më në mosh, mund të theksoj është juristi apo avokati Hekuran Zeqiri, a ju është mbitë 30-at, mirë po a i lirisht miret me snowboard, të me thonë nuk ka në një kufi snowboardi. Edhe besoj se do kemi fatin të jemi ne ato pleqët e parë që të rritë të ashëm të ashoj me snowboard. Që jemi këtu e përshëndesim Hekin edhe e presim në odrinore. Eda? Sa është e zhvilluar në Maqedoni? Ndoshta nuk është shumë e zhvilluar, po sa për moshën,
Për momentin më shumë të rritë meren me snowboard, po sa më shumë kalon koha, aq më shumë fillojnë vetëm personat që janë në moshë të vinë në skim. Për arsye se tani të rritë kanë shumë më shumë angazhime, si pas neve kemi shumë më shumë angazhime, ose në vjen mërzit të vim dirit në kodrën e djelit, ose në fakt ju vjen mërzit të presin rend për bileta, e din që ka shumë njerës. Që përsëri rezulton të problemet e qendrave turistike? Nuk do ketë vend për të parku makinën, ajo e tjerë dhe nuk do të arin idea që të, okej, okay, atë shkojmë, ma mirë mës të shkojmë, nuk do kemi vend, ajo e kjo. Por ne që e dum skimin ose snowboardin, gjithmon arim që të gjim kohë, gjithmon arim që të kryojmë një mundësi, dhe shpresojmë që të përparon kodra e djelit, dhe të kenë generatat pas neve që do të vinë të kenë mundësi që ta shiojnë atë ne që e kemi shiuar deri tani. Por arsye se jashtë në Evropë, edhe pse nuk kanë terene, nëse nuk kanë terene, do i presin pemët, do ta rafshojnë malin ose do të bëjnë diçka për të pasur më shumë terene për skim. Ne duke pasur mal, duke pasur hapësirë, nuk dim që ta shfrytëzojmë ashtu siç duhet. Dhe me të vërtet më vjen keq, për arsye se unë shumë e du skimin dhe e di që ka shumë njerëz që kanë interes ndaj sporteve të dimrit dhe nuk kanë mundësi që ta realizojnë ata. Albert, sa është i zhvilluar skimi në Maqedoni? Skimi në Maqedoni ka një interesim dhe rritje shumë të madhe nga rinia jonë, por gjithashtu pasi që snowboardet janë njën si free riders, pasi që mund të rëshqasin edhe në pjesën e shtypur ku është bora, edhe në pjesën e pa shtypur, ato e ka një gnaci shumë të veçanë. Por tani trend edhe mot është bërë edhe në skijim, që ka llojet e skijave që mund të jenë edhe që mund të kalojnë edhe në borën e pashtypur. Edhe kjo tani ka një zhvillim më të madh se sa nga ajo që ka qenë për herë normale në borën e shtypur me ato skijat në ato skijat që janë absolutisht skijat klasike, klasike. Ndryshe thon. Me që po vazhdon diskutimi në lidhje me skijimin, unë do të kisha dashur që të ndalemi tek kodra e diellit. Me që e kemi këtu afër dhe me që është e vetmja qendër turistike ku mund absolutisht të ndalesh, të pish kafe, të hash drek dhe të shohësh se si skiojnë ose snowboardojnë njerëzit, domethënë është e vetmja qendër që ta jep këtë lloj luksi dhe që përsëri është mirë në kuadër të asaj që nuk është investuar as pak. Kështu që më tregoni pak për këtë qendër, çfarë lloj terrenësh ofron, çfarë lloj komoditeti ofron kjo qendër dhe realisht sa ski lifta ka, sa prej tyre funksionojnë dhe realisht sa ju ofron kjo qendër që juve të ndjeheni sa më komod dhe sa më do thoja të kënaqshëm në atë që juve bani. Përsa i përket pistave të cilat ofron kodra e djelit apo natyra e kodrës e djelit, janë pistat ndër pistat më të mira në Balkan, me qenë se kemi nga nivellet më të ulta deri në ato më ekstreme, por ka edhe shumë e shumë pjesë të paprekura të cilat nëse angazhohen institucionet, ato do të mund të kryon pista edhe shumë më të bukura se dhe më interesante se ato që ka janë tash. Sa i përket komoditetit për skijim, për snowboardim, mendoj se atë mëse shumë ti duhet ta marrë përsi për vetë skijatorja, për skijatorja, duke u ruajtur nga rreziqet e ndryshme, nga që se kodra e djelit nuk ka se jep në një siguri të madhe, dhe më thënë, në aspekt të mirë mbaqjes. Ndërsa sa i përket komoditetit të vetë vizitorve që ka vinë për kafe, mendoj se nëse arin të vinë pak më herët, të hikin të kalojnë atë
kallabllakët vetorave çka bëhet, mendoj se mund ta kaloj një ditë të pasdit shumë. Ndryshe thën ta menaxhojn atë kolonën prej 3 kilometrash, që unë nuk e di se vetëm vullnet i jashtëzakonshëm mund të bëjë që të ecin 3 kilometra dhe të arrijnë në qendrën turistike për të pirë një kafe, dhe është definitivisht shumë errant të dëgjosh gjithë këtë vullnet i cili nuk kthehet në një lloj investimi për gjithë ata vizitorë. Eda më trego pak çfarë komoditeti ka kjo qendër të ofron ty personalisht si qytetare e këtij vendit, por nga ana tjetër më trego pak a ka një lloj do thoja discipline në hapjen sezonale, një lloj mirëmbajtje e terreneve të skijimit, a shtypet borra në kohë dhe sa komoditet ju ofron kjo? Sa për mirëmbajtjen e terreneve, vjetë në vitin 2017, ra shumë borë. Jo vetëm në kodrën e diellit, po kishim shumë borë edhe në tetovë. Dhe vetëm për një natë, vetëm për arsye se nuk u shtyp borra në kohë si duhet, të nesërme në mëngjes nuk kishte asnjë metër borë në kodrën e diellit. Të gjithë ne u përgatitëm që do të shkojmë nesër, do skijojmë, do e shijojmë borën, ka ra shumë borë, kur shku mëngjes atë shumë që frynte era, krejt borën nga kodra e diellit e kishte sjellë në tetovë. Në tetovë kishte afër 2 metër borë dhe në kodrën e diellit nuk kishte as 1 metër borë. Kjo ishte vetëm se nuk e kanë shtypur borën në kohë kur duhet. Sa për komoditetin që na sjell kodra e diellit, kemi terrene shumë të mira. Kemi mundësi që ta shijojmë sportin maksimalisht. Por për turistet që vinë vetëm sa për ta shëtitur terrenin, sa për ta pirë një kafe, nuk ka vende të duhur ku duhet të rinë, ta kalojnë në kohën, dhe për fat të keq kalojnë edhe në pistat ku nuk duhet të gjenden në atë moment. Aqë sa e shtynë vete në rrezik edhe neve në shtynë të ndjemi keq në atë moment, që të kujdesemi më shumë që mos të vrasim dike, mos të nadel dikush për para. Kjo më shumë vlen për fëmijët. Ne di shumë mirë që çdo kush donë të del në borë të knaqet. Jo, normal është ashtu si që ndjem ne skimin, dikush donë të del me saj. Po mendoj se për atë duhet të ketë një teren të veçantë, për çdo ke që donë të vjenë dhe të tashëtite terenin, të kënaqe, të pjeni kafe, duhet të ketë një teren të ndryshme që të gjithë të ndjenë më komode. Është e vërtet që ekziston një lloj jo organizimi mirë midis tereneve ku skijojnë skijatorët dhe tereneve ku duhet qëndrojnë njerëzit të cilët kanë ardhur për rekreacion, për të qëndruar tan ditës me qëllim që çdo kush në mënyrën e tij të ndihet i siguruar. Albert, më trego pak eksperiencat tua në këtë lloj qendre dhe sa realisht ofron kjo qendër për skijatorët veçanti. Mos i them fjalët e njëjta, sepse edhe burimi edhe Eda i thon ato çka duhet të thonë. Unë vetëm mund të shtoj për pjesën e makinave të parkingut të cilë mëngon, edhe është një pjesë shumë e rëndësishme, ku për shembull dikush ka qejf të skijoj, edhe do pret radhën, do të ecë në këmb 3 km, ti mbaj skijat në dorë, ajo është shumë, është merë dhe problemi i madh, ai vetëm se lodhet, po plus kur do arrij atje, nuk do ketë edhe më kohë edhe të skijoj. Kjo është një problem më i madh, në prapë do të cekë atë se jemi në vitin 2018 dhe turp është që një qendër e skijimit si kodra e diellit nuk ka teleferik që nisën nga Tetova deri në kodrën e diellit, që mund të eliminoj këtë problemin e makinave. Kjo është një ndër problemeve më të mëdha ku në Shkup është Vodna, e cila nuk është as pjesë për skijim, as diçka që të veçantë nuk ka, ajo është e pajisur me një teleferik e cili nisën nga Shkupi deri në Vodna. Kur jemi tek liftet, të tregoni pak sa ski lifta janë në kodrën e diellit dhe sa prej tyre janë funksional, dhe me thanë dhe si rezultati mos funksionalitetit të disave, krijohet një grumbull dhe një turm njerëzish që ndikon në mos shfrytëzimin e ditës, dhe me thanë gjatë tanë periudës së skijimit. Me thanë në kodrën e diellit
ka total 9 ski lifte, nga cilat 6 janë aktive. Mendoj se kapaciteti i kodrës së diellit deri më tani, përveç se në vikend, do të thonë brenda javës e mbulon atë fluks të vizitorëve, ndërsa në vikend është pak më ndryshe, edhe probleme teknike me rrymën çka i kanë, edhe ato bëjnë të mundu që pak të stërngarkohet, do të thonë edhe pritja radhët e mëdha, ndërsa shpresojmë në këto vite të ardhme kur do të përfundojë ai ski lifti me 6 ulse, mendojmë se do të jetë një pikë kyçe e cila do ta spastrojë atë rrëmuj në atë pjesën e poshtme, do të thonë të kodrës së diellit. Mos harojmë se ai ski lifti me 6 ulse është premtuar që para 3 vjetëve është nisur në fakt të punohet dhe ende nuk është askund. Vjet e premtuan që në vitin fund të 2017-s duhet të mbaron dhe ende nuk ka mbaruar. Base për investitorët është ende 2013. Jemi tek pjesa e fundit dhe unë doja që të ndalesha me realisht një lloj iniciative nga dy prezentues që unë kam reprezentues të Kodra Free Riders. Më tregoni pak për këtë lloj grupi që ju e keni formuar, për aktivitetet që ka dhe si erdhi deri tek iniciativa për ta formuar këtë grup. Të gjitha këto që ka i cekëm dritash anët negative ishë një shkak i madh për iniciativën që të formohet grupi Kodra e Djelit Free Riders apo Kodra Free Riders pak më shkurt. Më thënë, qëllimi këti grupi ishte ka aspekt organizativ, që ne të organizohemi më mirë, të kryojmë përshemu kërcimore, pak gjëra më atraktive, të rëshqesim në grupe të cilat kanë pozitivitetin e vetë. Përshemu lehtësohet mundësia për të shkuar, si qeki Alberti, do me thënë, ne organizojmë furgon, ka 7-8 veta dhe na del pak më lirë vajtja dhe ardhja nga Kodra e Djelit, si dhe kur rëshqasim në grupe, do me thonë, ndjehemi pak më të sigur se non stop kemi këshila nga njëri tjetëri se ruju këtu ka një gur, këtu ka një grob, nëse mos dash zoti dhe kush lëndohet, ka 7-8 veta mbas vete të cilët do t'i ndimojnë ati. Kjo është, do me thonë, esenca socializimi i skitarve dhe snowboarderve të cilët janë aktiv në Kodrën e Djelit. Me mira e kësaj është që gjithmonë i mbani të informuar qoftë pjesëtarët e grupit, por kam vërejtur që mund të kenë qasje dhe të tjerët të informohen në lidhje me gjithë shka që juve bani atje, dhe për fillestarët mos arrojnë. Po, do me thonë, grupi që ka unisë në rrjetet sociale, unisë me 10 veta, 15 veta, po tani ka mbi 3.000 veta në Facebook dhe afër 1.000 veta në Instagram, dhe ne ato gjonat i postim nga vetë dëshira dhe automatikisht njëzit të cilët duen të kenë një vasqyre, se si do jetë nesër ose si ka qenë sot Kodra e Djelit, automatikisht mund të kuptojnë nga postimet. Dhe do vazhdojmë me urimet shumë të moderuara të kësaj kohe, ju shtopshin edhe ma shumë. Faleminderit shumë. Unë do të kisha dashur për në fund, Albert, cila do të kishtë jenë ajo këshilla, porosia, për gjitha ta të cilët skiojnë, snowboardojnë, ose për gjitha ta të cilët ende nuk e kanë marë guximin që t'i hynë një adrenalinet të këtilë si skijimi, snowboardimi. Mesajë ime, apo këshilla ime, do të ishte që të provojnë njëherë, të pak të njëherë, sepse po e provove njëherë, e vetë vetë jo do të kërkojnë që ti të provojsh edhe më shumë herë dhe pasaj nuk të hiqet, nuk të largohet kjo qefi apo dëshira që e ke për të skijuar apo snowboardojnë. Ka ato pozitivitetet e veta, dhe më thonë rinia jonë ka nevoj shumë për këto sporte, sidomos skijimi dhe snowboardimi, ku shiet është njëndër faktorët më kryesor është ajri, që neve kemi nevoj shumë për ajrë të pasër, natyra, gjelbrimi, bora e barë që e mbulon edhe gjelbrimin, dhe kuptohet që ka ato efektivitetin e vetë, ku rinia jonë duhet të më shumë të pasurohet me këto gjëra. Eda? Sa për fillestarët, fillimisht duhet vetëm vetëbesim. Kur kanë vetëbesim, mund të arrin të gjenja dhe kohë, edhe mundësi, gjithë shka bëhet pas asaj. Dhe
Sa për këshill, nuk di, a jam personi duhur të jap këshilla për... Unë besoj që ti je personi duhur me gjithë ato katrahurat kaluara, kështu që jepe një porosi nga përvoja jote shumëqeçare në snowboard. Unë jam një karakter që në qoftë se du të provoj diçka, është më mirë ta bëj ata dhe të thehem në fund, se sa pastaj të ri në shtëpi dhe të mendoj pse nuk e provova, të ha vetë veten. Por nuk do me thënë që të gjithë duhet ta bëjnë atë si une. Nësë të më marrin si shembulli mirë, është mirë t'i provoni të gjitha ata që dëshironi, por edhe t'i mendoni pasojat. Unë nuk i mendoj pasojat, ajo është gjëra keq në karakterin tim. Dhe për gjithë skiatorët dhe për të gjitha ata që janë me snowboard, shpresoj që të ketë borë. Se si ka fillu tani është mirë, vetëm të vazhdojnë kështu dhe ta ruajnë, ta mirëmbajnë si duhet kodrën e diellit. Ive? Unë do t'i kisha pat paka shumë të njëtë atë këshila, le t'a provojnë, është rëndë në fillimi, për më pas do të dëtujnë vetë se ja vleti ki mundim, t'ken kujdes të me thonë në pista, kur indrojnë pistat, kur duan t'kyqin në një pist, të me thonë të shikojnë anash, se ndoshta mos vinde kush me shpejtësi, të vitohen për plasjet e ndryshme, t'ken kujdes nga gjësendet që ka mund të shfaqen para nga frekuentimi math dhe hedhja e mbeturinave, ka shumë gjasa që do kujtë t'i përplaset kaka. Bëhu i guximshëm, mere riskun, ngjitu lartë dhe qëndroj fokusuar. Asgjë nuk mund t'jetë substitut i eksperiences. Skimi është më tepër se një sport. Shpesha i kthehet në nevoj psikologjike për të ndërmarë risk, thonë ca sportist. Për skimin nuk thanë që është e letë, ata vetëm thanë që do t'ja vlej. Ju falënderit që ishit pjesë e Odës Rinore. Falënderit. Mirëmbëçi. Falënderit.